Unë nuk kam hise këtu. Fjala u tha, njerëzimi s'e besoi, por atë që u shkrua dikush duhet ta lexojë. Fjala u tha, njerëzimi s'e besoi, por atë që u shkrua dikush duhet ta lexojë. Dhe gdhiu dita e tetë, mbi tokë u mblodhën retë, po qenë që uji flliqur e mbuloi, po çari plot tërbim ta shkatërroi. Dhe gdhiu dita e tetë, mbi tokë u mblodhën retë, po qenë që uji flliqur e mbuloi, po çari plot tërbim ta shkatërroi. Qielli qante tmerrësisht për tokën, ndërsa toka kish rënë në agoni. Jeta kish bërë gati valixhet për t'u larguar nga më e shtrenjta shtëpi. Qielli qante tmerrësisht për tokën, ndërsa toka kish rënë në agoni. Jeta kish bërë gati valixhet për t'u larguar nga më e shtrenjta shtëpi. Qielli qante tmerrësisht për tokën, ndërsa toka kish rënë në agoni. Jeta kish bërë gati valixhet për t'u larguar nga më e shtrenjta shtëpi. Unë nuk kam hise këtu. Ti o Zot, Aba, Ati im dhe Zoti im, Yahushua HaMashiach, Jezus the Krisht, je pjesa ime nga trashëgimia ime dhe kupa ime. Sepse hisja që më ra është El, Zoti im. Sepse ti, o Zot, Aba, Ati im dhe Zoti im Yahushua HaMashiach, Jezus the Krisht, je pjesa ime nga trashëgimia ime dhe kupa ime. Zoti është pjesa ime nga trashëgimia ime dhe kupa ime. Ja, kupë, kupa e Yahushua HaMashiach. Hisja që më ra është El, Zoti im. Hisja që më ra është El, Zoti im. Dhe unë jam Is, Ra, El dhe Yahushua HaMashiach, kupa e Ja. Faleminderit për jetë, Aba o Atë dhe Zoti im Yahushua HaMashiach, Jezus the Krisht. Faleminderit për jetë, Aba o Atë, në emër të Yahushua HaMashiach, Jezus Krishtit. Pse ti i ke përfunduar të gjitha gjërat, ti i ke bërë të gjitha gjërat të reja. Dhe ja, e jotja është mbretëria, fuqia dhe lavdia për jetë. Dhe ti ngrihesh një dhe i vetëm, sovran dhe madhështor, nga përjetësia në përjetësi, përjetë i mbushur plot me lavdi. Ti mbretëron në lartësi të patregueshme, në amshim të përjetshëm, në dritë të paafrueshme. Çdo gjë që ti e ke krijuar përulet para teje dhe i këndon lavdi emrit tënd të shenjtë, sepse prej teje, me anë teje dhe për ty janë të gjitha gjërat. Lavdi ty për jetë, Aba, o Atë, në emër të Yahushua HaMashiach, Jezus the Krisht. Amen.